Në ambientet e xhamisë Sinan Pashës në Prizren është të hapur një pasticeri nga Këshilli i Bashkësisë Islame në Prizren. Në hapjen e këtij lokali ishte i pranishëm edhe kryetari këtij institucioni fetar Besim Berisha, i cili në mes tjera shta se kjo pasticeri me emrin Konak është e vetë një loj të vetë nga institucionet fetare të besimit musliman në vend. Ku mjetet e grumbulluara do të shpërndahen familjeve skamnore, si dhe një pjesë e tyre do të shfrytëzohen për nevojat të Këshillit të Bashkësisë Islame. Jemi në oborën e xhamisë Sinan Pasha, ku ne si Këshilli i Bashkisë Islame Prizren jemi duke kemi hapur një lokal të ri në kuadër të Këshillit të Bashkisë Islame në Prizren, që është i vetmi, i pari dhe i vetmi në këtë cilësi, në këtë rang të këshillave të Bashkisë Islame kudo në Kosovë. Me këtë hapjen e këtij konaku, këtij restorani që kemi, lokali që kemi martu konaku, destinimi i të hollave, të hyrave që do të bëhen, do të shkojnë për të varfrit, për mbinëmbajtjen e jetës fetare në qytet dhe me xhër, dhe për nevojat e Këshillit të Bashkisë Islame në Prizren. Dëshirojmë që ky ambient i ngrohtë shpirtërorë të i shërbet gjithë qytetarëve dhe presim edhe përkrahjen e qytetarëve në këtë aspekt. Pjesë e hapjes së kësaj pasticerie, përveç drejtuesve të Këshillit të Bashkisë Islame, ishin edhe imam të xhamive në komunën e Prizrenit.